Ju përshëndes, mirë se vini në edicionin informativ të orës 17 në Report Televizion. Unë jam Besmira Pelushaj, ju njoh fillimisht me disa nga titujt kryesor. Më shumë se një javë në spital, gjendja shëndetësore Fatos Nanos nuk është përmirësuar dhe vijon në reanimacion. Kryeministri Rama nderoi me medaljen në yllit të mirënjohjes publike dhe thekson se Nano meriton lutjet e të gjithëve. Në një intervistë për Report Televizion, kryebashkiaku Ermal Dredha thotë se Vlora ka pi rekord turistik të sezon dhe se aron se pati 26% më shumë turistë se vitin e kaluar. Në 2025, thotë Dredha, Vlora do të ketë fluturimin e parë në aeroportin dhe qytetit. 29 vjeçari që u arrestua me 21 kg tritol, kyçi gojën para gjykatës së Firit që e la në burg. Avokati mohoi që Albi Mecini të ketë lidhje me tritolin dhe as mendonjë plan për të bërë vrasje. I riu pritet të dalë edhe para gjykatës së Sarandës pasi jetuesit dyshojnë se fshihet pas zhdukjes së dy miqve të tij. Jurgen Cuni, një 31 vjeçar shqiptar, u dënua nga gjykata për kultivim kanabisi në një zonë të Bradfordit, ndërkohë avokati e cilësoi skllavëri moderne historinë e të riu qyri në Angli ilegalisht, por u detyrua të riste kanabis për të shlyer lekët e udhëtimit klandestin. Mjekësia dhe arkitektura janë drejt e zaurimit total të kuotave të pranimit në fazën e parë të regjistrimeve në universitet, ndërsa studentët thonë se kanë pritshmëri për punësim. Interes ka pasur edhe për universitetet private, veçanërisht për kushtet. Lista me 500 titujt për në bibliotekat e shkollave është kthyer në mollësheri, botuesit kritikojnë për përfshirjen e autorëve të implikuar me ish-sigurimin, ndërsa Ministria e Arsimit pretendon se lista është konsultuar me grupet e interesit. Në orën 18 në Monako do të hidhet të sot shorti i fazës së grupeve të Champions League. 32 ekipet e kualifikuara do të ndahen në 8 grupe me nga 4 skuadra. Priten edhe grupe Ferri me përballje Titanësh që në fazën e parë.